Edhe 70 dita fat ligjor ka OFL-ja për të çuar zarfat tek pasanikët e botës së krimit, të skeduar me dosje penale e sipas aktit normativ të miratuar në muajin shkurt 2019, ky afat është deri në 31 dhjetor 2020. Por siç duket, pa ju dërguar zarfi OFL-s, do mbeten shumë emra të mirënjohur të dënuar, afro 300 prej tyre, pjesë në listat preferenciale qeveritare të PPP dhe tenderve e deri në poste zyrtare. Një nga këta emra është edhe Mihal Delijorgji i dosjes penale të korrupsionit me tanket e shitur për skrap nga Majko dhe i fabrikës së municioneve të Gërdecit. Delijorgji po ndërton kulla në mes të Tiranës, me lejet që i ka dhënë e metrojet pronë shteti, që i kanë dhuruar Berisha, Meta e Rama, natyrisht jo qesim, por me shkëmbim nderesh reciproke. Para se të fillonte ndërtimin e rezidencave me kulla e të ribashkoj me grupin e ortakëve politikan në këtë biznes, Mihal Delijorgji ka qenë i dënuar me burg për krimin e Gërdecit, ku vran 26 persona, u plagosën 600 të tjerë dhe u shkatëruan 3000 banesa e biznese. Ky dënim është në dosjet e Ministrisë së Drejtësisë dhe duhet bërë pjesë e punës së OFL-s, si për shumë të tjerë që u janë dërguar zarfat. Mes tyre trafikantit Mont Bego të Tauland Ballës sa për imazh, ndaj dhe SPAK nuk i ka hapur dosjen akoma. Dërgojani zarfin e OFL-s edhe Delijorgjit të Gërdecit, e mos bëni sikur nuk i gjeni dot adresën, sepse me biznesin e tij, ai ka krijuar adresën kullat e Delijorgjit. Pashalloku i tij është ngjitur me policinë dhe tatim taksat e Bashkisë Tiranë, te kullat ku banojnë 13 zyrtar të lartë policie e 26 prokuror, 7 prej të cilëve merren me zarfat e OFL-s. Ose pyesni Lalierin që i ka firmosur lejet e ndërtimit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.